man sori mi disrafit tundi mi forcele setne i vet valja e ka bashit gësën zemrat shëndeve. Në prag të 9 qershorit, ditës së kulturës pukjane, Qendra Kulturore e Fëmijëve me mbështetjen e Bashkisë Puk dhe Zyrës Arsimore rikthen në sheshin tërbuni Fest Folk Fest Loj 2016 veprimtarin kulturore të talentëve të rinj. Kënga, valja, instrumenti dhe lojrat popullore vinë në këto dy ditë si kur më parë, ndërsa veprimtarisë nuk do t'i mungojnë grupe nga zona të tjera të Shqipërisë. Të bashkuar shijojnë folkun e bukur të popullit ton, të pasurit të çmuar të çdo pukjani. Eja dhe ti, bashkuju festës ton të përbashkët. Artistët e vegjël na duan të gjithëve në shesh, në data 7 dhe 8 qershor, ora 17:00. Ora 17:00. Ora 17:00.